Ai një të Marcelimi që ka fejke. Jo sa hiti bashkë qenë matë mirë se temen. Po jo, Marcelim, po një akom zanat kësaj pune. Pa i sa hiti pe i me e omësu. Ama, drejt me thonë, kogja, i nati merdhe. Po nuk e kom për nëj sena nëj gjo me thonë. Ama një akom zanat kësaj pune. Po i di me prashit specin, di kastravecin, di patlijonin. Po i vallohi, flas bre me ta, flas. Ja, fort tort kam vjen i noti. Ani kush, sa hiti mi a ka përçinikes, po jo mërë vallohi, jo kur. Më uqu më shku, dejte sa hiti mi a këshyë që atë bashkë që i herë. Po i vallohi, pa shku t'i ben e lonë. Jo po, po i veqa shfarshat i komaru në pastafat bre, pastafat që. Po stafat për boshqe. Hajtë shkoj ka dole. Ja, mësahit. Êshtë pas kam lu barin të nëndë. Ja, sahit. Sahit. Mika, këtë Mika. Ko ka sahiti hiq po mdoket. Po aj, edhe me ka nuk del. Se vjeni nati. Ua, sahit. Po i vallahi, pa hi me jak shqyr bosh se në ty ben e lo. Hajde shkojmë. Aj, sahit, haj. Shqyr bosh se po ma li vdëna. Haj me det, që shu pas ka mush bari. O, që bu këna që zemra krejt. E, mërësahet. Qyrja pa të ligjonat. Asë ja vaj e kopilat, asë ku gjëheq. E, mërësahet. Me artit e unë në bashkë që teme. E me i po pa të ligjonat. Po ata kanë lidhë. Nuk e kom për nëj sena, nëj gjo, me thonë. Po në ja kom zanat kësaj pune, o sahit. Pa t'i gjona të une, dhe cupa, 15. Jo, mëre 15. Rash 40 cupa, një fije, pa t'i gjeni ka lidhë. E, mërë sahit pusi. Ani, ma livdoj ke Selimi, bashkën e sahitit. Këqyri a kiptë, bari dengu. Hajde në bashkë që të e me këshyre, asë një fije bari kënë se ki. E, po shmukë në zemra. Ik, se kom për nëj sena nëj gjo, me thonë. A më në ja kom zanot kësaj pune. Hajde se po shkojnë bashkë që të e më mirë.